Kënaqësia dy fisht për Taylor Swift. Këngëtarja ka triumfuar në ndarjen e çmimeve të videoklipit më të mirë nga giganti MTV. Hiti i saj Bad Blood bëri që këngëtarja të fitojë në një farë mënyrë edhe mbi Kanye West, i cili në vitin 2009 u ngjit në skenë duke deklaruar se Swift nuk e meritonte çmimin. Megjithatë, pavarësisht triumfit të Taylor Swift në teatrin Microsoft në Los Angeles, West arriti përsëri të marrë vëmendjen më të madhe. Pasi u vlerësua me çmimin e karrierës, ai deklaroi se në vitin 2020 do të kandidojë për president të Shteteve Bashkuara të Amerikës. Taylor Swift arriti të fitojë 3 çmime VMA, ndërsa të tjera statuja tradicionale të MTV-s me simbolin e astronautit vajton për grupin Fall Out Boy si videoklipi më i mirë rock. Nicki Minaj fitoi për klipin më të mirë hip-hop me këngën Anaconda, ndërsa grupi 5 Seconds of Summer të adhuruar nga adoleshentët fituan çmimin për këngën më të mirë të verës. Për sa i përket veshjes, paraqitja e shqiptares Rita Ora dhe dekolteja e saj shpërthyese, por edhe luku pothuajse nudo i Miley Cyrus, e cila prezantoi ndarjen e çmimeve, është komentuar me nota kritike nga mediat ndërkombëtare.